Okay. Dhe Buzhal, që është e partijarë. Po ti s'po kupton atë çfarë do fol Buzhal. Okay. Ne shkojmë shojmë se çfarë po si element kryesor sot atë duk që nëse një lloj ballavaçimi sot në kuvend. Victoria Eden që Biden aty s'është president i Amerikës, po si nominuar ose si drejtuesi i Partisë Demokratike aty, s'është si president. Dhe këto e dim. S'është fushat. Tash ti, këto janë 3-4 muaj të fundit të legislaturës së Kuvendit të Kosovës. Pra në dhjetor zyrtarisht mbyll misionin ky mandat, sepse besoj që miratimi i buxhetit kushtrim do të jetë vendimi i fundit më i rëndësishëm që ky Kuvend i Kosovës do të marrë në këtë mandat nën qeverisjen Kurti dhe logjikshëm se cilë veprim nga sot tutje në Kuvendin e Kosovës do të jetë në bazat e tilla që do të shohim madje edhe elemente edhe më shpërsuese të cilët deputetët do të mundojnë ta shfrytëzojnë në këmbim të një ide që mund t'i kthehet në votë gjatë mandatit elektoral. Prandaj për mua nuk është as ndonjë gjë e rrezë befasi që çojmë debatën në pyetje për në pyetje. A të duket që opozita ka kauz apo jo? Në atë çfarë konstatoi më herët Buzhala, a është herët pak që të ndizën motorët apo kjo gjë është dashur të ndodhë shumë më herët edhe para nisjes së këtij sesioni vjeshtor? Me një pushtet absolut, çuçi ka pasur të kurtë për këto 4 vite. Unë s'po them që opozita ka arrit me bë maksimumin, por besoj që ka arrit me bë minimumin e këtij maksimumi që ka pas në dispozicion për shkak të mundësisë edhe ligjore edhe kushtetuese që ka pas, sidomos brenda kuvendit edhe numrit të voteve që ka pas aty. Tashti, është kollaj me thon opozita s'ka arrit me bë asnjë kauz, ka arrit me gjithë këto, s'ka arrit me gjithë ato në rrethon kur ti e ke të pamundur me vepru, sidomos në kuvendin e Kosovës edhe ligjërisht për shkak të numrit të deputetëve aty për me çu përpara diçka, pos iniciativave që unë është me nisë për diskutim. E kam një pyetje për Viktorin, po ti ishte kryetari i LDK-s, cilat do të ishte kauza e tij në opozitë në këto 4 vite? Pyetja është për Viktorin. Do thon. Viktor, e ke imagjinuar se vetëm si kryetari i LDK-s po fal di imagjinoj. Shtena pak për 5 minuta, bazoj me Lumira Dixhi ku kryetari i LDK-s. Cilat do të ishte kauza jote për 4 vite? Si ekonomist edhe ekonomist edhe Viktor. Apo, po vetëm çka po pyet. Cilat do të ishte kauza jote për 4 vite si përfaqësuesin e partisë opozitore? Sa është tepër kollaj vish me thon s'ka kauzë, nuk kanë bërë kurrë, kanë mund me këto në esenc. Na nuk po ofrojmë dhe s'po tregojmë çka kanë mujtë ata me bo. Jo, unë këtu jam të komentu dhe të analizu një situatë. Qa kishe bo sekretar i një partij opozitar? Unë sigurisht që nuk mendoj si politikan, as nuk kam kauz politike, pasi që nuk jam as antari në i partije politike. Po për dire sa thu, s'ka kauz? Që nuk e menoj. Qka është kauzët si pas teje, Viktor? Kauz më amush menen mu si votus, për mi votu ata si alternativ. Qka është teja që të kesh mush menen ty? Qka është ajo, për shembull, një platformë që mu më zhvillon ekonomikisht, që ma përmirëson jetën. LDK-ja ka prezantuar, LDK-ja ka prezantuar një program, ka pas. Nuk ka arrit me shndrum ka us. E ka pas të programe. Tjetër, shka për të vynë tjetër? Kush e din? Hajt veti, veti shtu kur kush e din cila është ka uza LDK-ja. A e tu fër për veti, a e din ti? A e din ti kush që cila është ka uza LDK-ja? Tash në gam, tash më skalon pytje, për tash për debatoj. Viktor, Viktor, a e din ti që LDK-ja ka pas të program? Jo, çka prezantu? Jo e din. Jo, po ndoshta logjikisht është a ka prezantuar një ofertë qeveria se qeveria ka bërë ndonjë. Osh, kollaj na sot mund të thonë dhe më thon këta s'kan arrit kur zhomë po për 4 vite dhe lek ti në të fiton 50% gjëra. Jo, jo, unë dash më shumë prej zamës plastë se sa prej dëshirës tame. Në cilin po s'është dëshirë, po tash ti. Ah, jo, s'është. Nuk është dëshirë. Deri sa unë besoj që ne kemi obligim, çysh e thojmë që s'ka pas kauz, e kemi obligim me tregu çka është kauza dhe cila është elementi. Unë besoj ta thash Nisan, që unë po tregoj për mua cila ka qenë kauza në vazhdimsi dhe te dialogu pse ka pas në pamundësi me çu përpara temën më të fortë kësaj qeverisje. Unë besoj që megjithatë opozita ka arrit me rrit rolin e vet në kuadrin e mundësisë që ka pas. Nëse mendon që kauza është protesta dhe rruga ose çasja që ka pas ti kurdhi për marrë në pushtet, tash te unë mund të pajtun disa pika këtu pse s'kan bë këto parti. Por në esencë nuk është në natyrën e tyre si subjekte politike që të veprojnë kësisoj. Dhe për me mbyllë këtë hymi që e thash kushtrim, unë besoj që opozita në këto 4 vite ka arrit me bë minimumin e maksimumit që ka arrit në kuadrin e mundësive që e ka pas. Tashti shohim një mobilizim shamull të kret partive opozitare në raport me organizimin e brendshëm që kanë. Cilat DK që ka reformë brendshme të thellë, si PDK që ka prezantuar një kandidat për kryeministër, si AK që sot po bën koalicione me parti të tjera në këtë rast me zotin Lime. Pra kjo është një përpjekje besoj opozitës për me ndërtu diçka në raport me elektoratin dhe ditën e zgjedhjeve me nënt shkurt. Pra ti ofroj diçka elektoratit në këmbim të saj votë dhe të pamundsoj që zoti Kurti të fitojë prap 51%. Pra në rrethonat e tilla unë besoj që opozita me aq sa ka pas mundësi, tash ti a ka mujtë me bë më shumë, natyrisht është dorë. Unë besoj që ka kry misionin e vet në këto ushtë. Jeshte dimër i nxehtë nga kjo çfarë u paralajmërua zonja Hajdari?
nga kjo sotmja.